muaj të shkurt, por që nga data 20, kur u mbajt protesta dhe u zhvillua një seancë të gjatë në parlament me përplasje midis majorancës dhe opozitës dhe ndodhi edhe lirimi nga detyra i kreut të ILDK Zonjës Zana Xhuka, duket se politika ka hyrë në një spirale tjetër përplasjesh me njëra tjetrën majoranca dhe opozita. Sot kryetari i Partisë Demokratike është shprehur se opozita nuk do t'i jap legitimitet një parlamenti që po kthehet në giotin të kushtetutës. A do thotë kjo bojkot çfarë janë, cilat do të jenë masat e ardhshme të opozitës dhe si do të jetë qëndrimi i majorancës? Ja, të ftuarit e mi për sonte. Ilirian Celibashi, ministër për marrëdhëniet me parlamentin, një nga juristët e njohur në vend që pas karrierës në disa gjykata drejtoi për 5 vite Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në zgjedhjet e 23 qershorit u zgjodh deputeti i Partisë Socialiste në qarkun e Fierit. E quan të palishëm emërimin e kreut të ILDKP-s Xhuka një vit më parë nga ish majoranca, ndaj edhe parlamenti votoi të njëjtën e shkuar për lirimin nga detyra për pavlefshmëri të vendimit të kuvendit. Eduard Halimi, nën kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ish ministri i drejtësisë. Shkarkimin e krye inspektorit të ILDKP se konsideron akt pa precedent të majorancës për të uzurpuar institucionet e pavarura. Sa i përket reformës territoriale, mendon se opozita do të bëhet pjesë e saj vetëm nëse rivendoset konsensusi mes palëve. Në të kundërt, do të kushtëzohet pjesëmarrja në zgjedhjet lokale të 2015-s. Mirëmbrëma zoti Celibashi, zoti Halimi, mirë se erdhët. Sonte zoti Celibashi për shkarkimin e zonjës Xhuka, kreut të ILDKP-s. A është e drejtë si komentoni akuzat që po ju bën opozita se në fakt keni shkelur kushtetutën, keni marrë një veprim të paligjshëm? I qëndroni asaj zgjidhje që bë tentë në 20 shkurtit? Kjo është vërtet një çështje mjaft sensitive edhe në pikpamje politike, po ashtu dhe juridike. Dhe duke qenë e tillë pa diskutim që dallimet në qëndrime ndërmjet dhe vlerësime dhe gjykime ndërmjet majorancës qeverisë dhe opozitës do të jenë kaq kundërshtuese ndaj njëra tjetrës. Megjithatë, kjo shumicë qeverisë në vendimarrjen lidhje me shkarkimin e inspektorit të përgjithshëm të institucionit të ILDKP-KI-së, Inspektorianti i verifikimit kontrollit të pasurive të zyrtarëve të lartë të shtetit. Ka një akronim shumë të gjatë. Në gjykimin dhe vlerësimin e kësaj shumice qeverisë, vendimi i kuvendit të Shqipërisë është një vendim i cili gjen mbështetje në kushtetutë dhe në ligj dhe në frymën e kushtetutës që ka të bëjë me legitimitetin e funksionimin të organeve të ndryshme qoftë atyre kushtetuese, po qoftë atyre të krijuara me ligj, po mbi të cilat kuvendi i Shqipërisë ushtron të drejtën e kontrollit parlamentar. Kuptoj që mjeshtria e gjuhës suaj profesionale është në nivel të lartë, por do doja që dhe televizionistët ta kuptonin pak më mirë dhe të flasin pak më qetë, nëse qetë jemi në fakt, po pak më qartë. Është i ligjshëm ai vendim që morët ju për lirimin nga detyra, pasi opozita pretendon se keni shkelur ju ligjin duke bërë atë votim? Po, shkurt edhe qartë, pa tjetër që ishte një vendim i ligjshëm i kuvendit të Shqipërisë në lidhje me këtë procedurë, me këtë akt, është një vendim i cili gjen mbështetje kushtetuese dhe ligjore, dhe është një vendim që në fund fundit synon që të rivendosë legitimitetin në këtë institucion të lartë administratës publike. Për shkak të mënyrës se si ajo ishte votuar një vit më parë? Po, kjo më së shumti ose shkaku kryesor referuar mbi atë se mbi cilin shkak kuvendi mori këtë vendim, pikërisht konsiston atë që zonja në fjalë në momentin kur është emëruar në atë detyrë, në detyrën e inspektores përgjithshme, nuk ka plotësuar kriterin ligjor që do duhet të plotësonte një person për të emëruar në atë detyrë. Kriter që ka të bëjë me arsimin dhe vjetërsin në punë. Si pas ligjit përkatës për këtë institucion, duhet që personi i cili është kandidat apo aspirant për këtë pozicion, duhet jetë jurist ose ekonomist financier dhe në një nga këto profesionit duhet ketë një vjetërsi për jo më pak se 10 vjetësh. Gjë që në gjykimin dhe në vlerësimin e kuvendit të Shqipërisë, zonja në fjalë nuk i ka. Zotë Halimi, jeni dakord me këto mangësi që ka pasur kandidatura zonjës Xhuka kur është votuar nga majoranca juaj kur keni qenë ju në pushtet? Absolutisht jo. Për disa arsye dhe më lejoni të trajtoj, po them këtë çështje edhe për qytetarët, si një çështje në fakt që nuk është teknike dhe që edhe labirinti juridik i gjetur është i gafë juridike.
Ndaj edhe do mundohem shkurtimisht të trajtoj më tepër për qartë për qytetarët shkakun dhe pasojën e çfarë ka ardhur. Çfarë është kjo dhe çfarë ka ndodhur në të vërtetë? Në kohën kur Zoti Rama ishte kryetar i opozitës në atë kohë, i ka patur një konflikt me zonjën Xhuka, për faktin zonja Xhuka në të drejtën e saj kushtetuese dhe ligjore i ka kërkuar Zotit Rama shpjegime në lidhje me në fakt nuk i ka kërkuar Zotit Rama, i ka kërkuar zonjës Rama shpjegime në lidhur me pallatin 5-4-sh, pasi qoftë ajo kishte deklaruar një shumë simbolike në të ardhur, por edhe vetë sipak, qoftë edhe vetë kryetari i opozitës sa asaj kohe kishte deklaruar vetëm 3000 euro pasuri. Përgjigja që vjen nga Zoti Rama në atë kohë tërësisht arrogante, i thotë se ti je e paligjshme dhe je e politizuar dhe unë nuk t'ja pas në llogari. Ditën e parë që Zoti Rama ka hyrë në parlament, datën 16, me një mega majorancë dhe me një sigurisht edhe me mega arrogancë, ka deklaruar që atë ditë se 1 milion votat, të cilat i kishte marrë shqiptarëve, domethënë shqiptarët sipas tij kishin votuar, ishin 1 milion plumba për armikun. Ishin 1 milion shpulla dhe deklaroi që në atë kohë një sulm ndaj institucioneve të pavarura. Çfarë ndodhi? Pak javë më pas ne jemi takuar me eurodeputetët, po shumë shkurt, po ja kronologjin, çfarë ndodhi, në mënyrë që të kemi të qartë pse po vim këtu. Kishte argumenta që i keni dhënë në parlament. A mund dalim për te i tyre tani? Meqense Zoti Celibashi tha se kishte pas probleme në ka probleme në formimin e saj profesional, në shkollimin e saj. Po. Pra, më njëherë mbas asaj ne kemi deklaruar eurodeputetëve që kemi këtë shqetësim. Eurodeputetët, së bashku me deputetët e Partisë Socialiste, deputetët e Partisë Demokratike, e kemi ngritur këtë shqetësim dhe kemi miratuar një rezolutë sipas cilës nuk do të sulmojnë autoritetet shqiptare, nuk do të sulmojnë institucionet e pavarura. Një javë më pas, në datën 7 nëntor, ka filluar një proces nga punonjësit e këtij institucioni se gjoja zonja pas ka kryer krime, pas ka kryer vepra penale, pas ka fshehur deklarata, ju kujtohen, besoj të gjithë qytetarëve, ka fshehur 1000 deklarata këtu, 1500 tjerë nuk i paska publikuar dhe me radhë ka vjedhur naftën, ka vjedhur kujt diun me lloj-lloj sajesash në atë kohë nga një grup që ishte brenda inspektoriatit. Ka filluar në atë kohë, pak kohë më vonë, nga Komisioni i Ligjeve një procedurë tërësisht antiligjore në kundërshtim të hapur me kushtetutën lidhur me hetimin e zonjës, jo me komisionet e marrë parlamentar, me grup kontrolli. Ky grup kontrolli nuk shkoi kurrë në fakt në ILDKP, por mori vetëm deklarata dhe na hartoi edhe një raport. Ndërkohë që punonjësit shkuan në prokurori. Prokuroria çfarë bëri? Mori dhe verifikoi të gjitha pretendimet dhe doli në konkluzionin se zonja Xhuka s'ka bërë asnjë shkelje. Të gjitha pretendimet nuk qëndronin. Kuptoj, po dhe liri nga detyra nuk ka ardhur për shkak të këtyre vërejtjeve. Jo, se procedura. Mbetemi tek shkaku ligjor që është gjetur në parlament. Nëse ishte ky shkak ligjor, prandaj po them që nuk është shkaku, por sebepi, sepse shkaku, po them, po të ishte ky shkak që në datën 7 nëntor do ishin ngritur dhe do thonin, prit se zonja e ka thënë që në mars Edi Rama këtë gjë. E ka thënë letrën që ka dërguar. Ti je zgjidhur në mënyrë të paligjshme, ti plotson kriteret dhe sigurisht destinacioni i këtij procesi dieshe. Giotina që do të ishte në parlament për këtë institucion të pavarur dhe për institucionet tjera siç ka kanë ardhur. Më lejo që ta ndihmoj pak debatin. Jam me fjalën e kryetarit të parlamentit, zotin Meta, i cili ka qenë majorancë me ju kur ju keni votuar zonjën Xhuka, se çfarë pretendimi ka pasur ai që në atë moment kur keni votuar. Ta dëgjojmë pak dhe ndihmojmë edhe debatin. Insertin. Vërtet ka ndodhur një problem i madh, skandal si duam ta quajmë. Kur pikërisht në seancën ku do të votoj për dekretin e presidentit të Republikës për çështjen fjalë ku neni një zonja Zana Xhuka dhe zoti Shkëlqim Ganaj i propozojnë kuvendit të Shqipërisë për postin e inspektorit të përgjithshëm të inspektoratit të lartë të deklarimit dhe të kontrollit të pasurive është votuar për një kandidaturë dhe kuvendi nuk është shprehur për kandidaturën tjetër që ka propozuar. Të lutem. Kjo kandidaturë, ju lutem shumë, është propozuar në kundërshtim me ligjin, po, dhe këtë ua kam thënë dhe kur kam qenë koalicion me juve, ju lutem shumë, dhe nuk kam votuar për këtë kandidaturë, me qënë se më bët akuza edhe mua, kjo është çështje tjetër. Kjo është e paka shumë pretendimi. Pra, që të mbaroj. Pra, dhe sjarimi ati momenti, që shkojmë prapa të. Të sjaroj këtë zinetare. Pra, u fillua procedura 3 muaj, u mor majoranca 3 muaj për të gjetur shkelje. Kur nuk gjetën shkelje,
basi këshin 3 muaj që ishin marë me këtë çështje, u kthyen mbas 3 muajsh dhe thanë, shko se ne kemi emëruar gabim. Ne ky akt i emërimit është absolutisht i pavlefshëm dhe u rikthyen dhe e zhbën këtë. Tani ky proces është një proces tërësisht antikushtetues. Pse është antikushtetues? Është antikushtetues. Duhet kishit votuar ju kur ishit në majorancë edhe kandidatin tjetër, zotin Shkëlqim Gana? Atëra. Kandidati tjetër nuk votohet. Pse? Çfarë thotë rregulloria e parlamentit? Rregulloria e parlamentit e thotë qartë që votohet për atë votohet për kandidatin. Në qoftë se kandidati presidenti ju kishte sjell 2. Kandidati, në qoftë se kandidati merr shumë mesën, pra në qoftë se kandidat merr. Po pse u votua e para zonja Xhuka dhe se votua zoti Ganaj për shembull? Po nuk kjo rregulloria përcakton që njëri nga këta do votohet i parë dhe njëri i dytë. Kjo nuk ka rëndësi, gjithmonë votohet njëri i parë, njëri i dytë. Kjo nuk ka fare. Nuk ka asnjë përcaktim, jo, nuk ka asnjë përcaktim. Pra, në qoftë se kandidati i parë merr 5% 5% plus 1 të votave, atëherë çka kuptimi ka të hedhësh në votim kandidati tjetër? Pra, një procedurë tërësisht ligjore në përputhje të plotë me kushtetutën. Çfarë ka ndodhur? Jo, po majoranca e sotme thotë që duhen votuar të dyja dekretet e presidentit, qoftë edhe nëse edhe po autorizuar, apo jo. Nuk ka asnjë përcaktim rregullore. O çfarë kanë? O të cilës? Ja, gjithë pak zonë Silbashi për këtë pjesë. Tambar pak lutem edhe 1 minutë pra. Cili është vendimi kuvendës se duhet ta lexojmë? Vendimi që ka marrë datën 20. Datës 20. Vendimi i datës 20 është ky vendimi këtu se akoma nuk e kemi marrë të arsyetuar. Vendimi i datës 20 thotë që u shpallë si e pavlefshme zgjedhja e zonjës Zana Xhuka, pra u shpallë si absolutisht i pavlefshëm. Dhe pastaj u mor përsëri sepse nuk plotëson kriteret. Pastaj pika 2 thotë u morën të dyja kandidaturat dhe u hodhën votim. Absurditet total. Pra, në qoftë se kjo zonja nuk përmbushte kriteret, atëherë si ka mundësi që një dekret i presidentit përmbush ka kriteret dhe u hedh kanë votim? Ha? Se u largua një herë, u tha se kjo është e pavlefshme dhe pastaj u mor dhe u votua bashkë me kandidatin tjetër. Pra, është tërësisht nonsens. Duke shkelur në mënyrë të hapur kushtetutën dhe ligjin. Pse? Se në momentin që vendi ngelet vakant, edhe në rast se do të shkarkohej një drejtues institucionesh, çfarë thot ligji? Ligji thot që duhet të informosh presidentin. Presidenti sill dy kandidatura dhe pastaj votohen. Shmangja e kompetencave të presidentit, shmangja dhe shkelja në mënyrë tërësore të gjithë procedurave të parlamentit, duke zhbër rregulloren e parlamentit, që është kushtetuta në cilën bazohet parlamenti me primtarinë e tij, bën të gjithë procesin të kundërligjshëm. Besoj që debati është edhe juridik dhe si tillë ndonjëherë është shumë e vështirë për një pjesë të madhe të opinionit publik për të kuptuar vërtet se çfarë ka ndodhur dhe kush është pala që është në të drejtën e vet. Edhe pse ndoshta edhe në mënyrë të përligjur për atë çfarë përfaqëson zoti Alimi, parashtroi shkaqe edhe politike të cilët mbi të cilat mund të jetë nisur majoranca në pushtet për lirimin nga detyrat e zonjës Xhuka. Në fakt, dua t'ju bëj me dije një gjë që ndoshta kjo mund të jetë e kuptueshme për këtë do, edhe pse mund mos ketë formimin e përshtatshëm juridik. E para, ne jemi përpara një emërimi të kuvendit të Shqipërisë të një personi në një detyrë të caktuar në kundërshtim me kriteret që përcakton ligji. Tani këtë e dini, besoj që kur e morët pushtetin. Po pra, këtë pritet që u ngritën komisione, u bën gjithto. Këtë duhet të sqaroj. Nuk e bëtë në fillim të votim. Pyetja është me vend, por për të kuptuar edhe opinioni, pjesa tjetër e opinionit publik që është duke na ndjekur që vërtet çfarë ka ndodhur. Gjykimi dhe vlerësimi i kësaj shumice, i kësaj majorance është ky, që në atë pozicion, në atë detyrë është dikush i cili nuk i plotëson kriteret. I plotëson apo nuk i plotëson? Dikush mendon po, dikush jo. Ne mendojmë me bindje dhe kemi vlerësuar me bindje që në atë detyrë zonja Xhuka ka qenë në kundërshtim me kriteret e përcaktuar nga ligji. Që kanë të bëjnë me arsimin dhe me vjetërsinë në punë. Sipas ligjit. Për këtë institucion përcaktohet që inspektori i përgjithshëm zgjidhet personi i cili duhet të jetë jurist ose ekonomist financiar me një përvojë prej 10, jo më pak se 10 vjetësh në një nga këto profesione. Zonja kë nuk plotësonte, ja? Zonja Xhuka arsimimi ka 2 diploma, një për matematik. Diplomën e parë dhe tjetra është menaxhim biznesi ku dhe është diplomuar si e tillë në maj në Mosgaboj të vitit 2003, në maj të vitit 2003. Pra nuk është juriste, kjo përjashtohet. Diskutimi është apo nuk është ekonomiste financiere.
Ky është diskutimi. Nëse edhe për një moment e konsiderojmë arsimimin dhe diplomimin e saj të dytë si ekonomi, financë, po nuk ka eksperiencën 10 vjeçare në këtë profesion që kërkon ligji, se ligji kërkon një eksperiencë 10 vjeçare. Zonja është zgjedhur në janar të vitit 2013, ndërkohë diplomën e ka marrë në maj të vitit 2003, pra nuk bëhen 10 vjet. Dhe pse dhe për të vazhduar me përgjigjen e pyetjes tuaj, nëse ju rikthemi dhe arkivave të veprimtarisë së kuvendit, në momentin kur zonja është zgjedhur inspektore e përgjithshme, Partia Socialiste sot në qeveri, por dje në opozit, në procesin, gjatë procedurës për zgjedhjen e zonjës Gjuka në këtë detyrë, ka patur kundërshtite veta, si në Komisionin e Ligjeve, po ashtu edhe në seancë. Dhe, paktën me shumë rezulton, nga proces verbalet, se i kam edhe proces verbalet e Komisionit të Ligjeve. Lezoj, apo tjetë. Dhe, aty është kërkuar në përfaqësues të Partisë Socialiste në këtë komision që procedura ka patur konsiderata jo pozitive në lidhe me kohën, me procedurën, është bërë një procedurë e shpejtë, gjë që nuk i ka mundësuar që të verifikohet pikërisht plotshmëria e kërkesave dhe kriteret e ligjit për këta dy kandidat. Është injoruar kjo kërkesë, ka kaluar në seancë, është votuar në seancë, PS-ja ka votuar kundër, majoranca e kohës, Partia Demokratike dhe Alatës, e nuk e di, kanë votuar zonjën në këtë detyrë. Pra, thelbi ky është, përse mori këtë vendim? Zoti Alimi thotë që nxitja ishte cënimi interesit apo egës së kryeministit Rama. Jo, ishte hakmarrje politike sepse ka kërkuar zonjës Basha të flasë. Tani Zoti Alimi parashtron këtë argument. Jo sepse më takon si përfaqësuesi i kësaj qeveri apo si ministër i një qeverie ku kryeministri i kësaj është Zoti Rama, personi të themi i cili ka patur këtë qasjen personale në këtë proces, por kjo nuk është një proces që ka nisur nga zyrat e qeverisë. Për këtë mund t'ja u them me siguri të plot, edhe pse qeveria vlerëson vendimin e kuvodit dhe konsideron si një vendim plotësisht në përputhje dhe në respekt të kushtetutës dhe të ligjit. Dhe e vlerëson këtë si një çështje që ka të bëjë me respektimin e ligjit dhe të rivendosjes së legitimitetit në një institucion të lartë shtetëror. E para një forma me të cilën është ndjekur, forma dhe gjithë procedura që është ndjekur, është tërësisht sui generis. Kur në njerë, në 20 ca vjetë parlament, nuk ka ndodhur që një majorancë e cila del nga zgjedhjet, të shfuqizoj vendimet e majorancës në përpashme, në emërimin e drejtimit institucioneve. Ka ndodhur komisione hetimore parlamentare. Ka ndodhur gjetje dhe shkelje të këtyre personave, të cilët janë emëruar apo janë zgjedhur në një detyrë saktuar. Mbas gjetjeve, fakteve dhe grufakteve, mund të ketë ardhur një proces i cili pasaj i është nënshtruar një proces i më pas gjyqësor. Por nuk ka ndodhur kur ndonjëherë, këtu dhe në asnjë vend tjetër, ju garantoj të vendeve të Bashkimit Evropian, që një majorancë të vijë në pushtet dhe të shfuqizoj vendimet e mëpërpashme. Kjo përsa e përket formës. Nuk ka ndodhur në Shqipëri kjo? Asnjëherë. Vini majorancë të vijë të vendimet? Shfuqizoj vendimet e emërimit të tjerëve, unë të zhbëj vendimet, flas për formën, të zhbëj vendimet kur? Pra, bëhen kontrole të veprimtarisë, për shkak të veprimtarisë së personit apo të institucionit, pra gabimeve që ai bën gjatë kryerjes punës, atëherë po ky largohet. Dhe kjo është krejt normale, po themi. Ndërsa ta shkarkosh tjetrin pa bërë asnjë faj, vetëm me argumentin thash, sepse ne s'kemi verifikuar mirë që argument thash edhe ky për përmbajtjen nuk qëndron. Nuk qëndron sepse së pari, nuk është vërtet që Partia Socialiste ka qenë kundër në Komisionin e Ligjeve për këtë proces. Komisioni i Ligjeve është drejtuar nga zoti Rusmali, dhe unë kam lexuar procesin verbalin, nuk kam qenë, kam qenë ministër në atë kohë, por kam lexuar procesin verbalin dhe në Komision të Ligjeve janë shqyrtuar të dyja kandidaturat. Komisioni i Ligjeve ka votuar unanimisht që të dyja kandidaturat të kalojnë në seancë plenare. Nëse ndonjëra nuk do plotësonte, atëherë do ktheheshin mbrapsht. Do ktheheshin mbrapsht, presidenti do të ftohej që cilët dy të tjera. Edhe në fakt për atë që thuhet se nuk plotëson kriteret, për sa i përket themelit, përsëri është e gabuar, sepse zonja plotëson tërësisht të gjitha kriteret. Është ekonomiste prej 10 vjetësh, ka mbaruar fakultetin ekonomik. A do themi ne nëse eksperjenca 10 vjet nga dita e mbarimit të fakultetit është eksperjenca apo jo? Unë për veten time dhe zoti Celibashi, le të më kundërshtoj po doj, për gjithë ata, për ne dy që jemi këtu,
unë jam deputet, eksperienca ime si jurist në funksion të këtij ligji dhe në funksion të gjithë ligjeve që ka Republika e Shqipërisë, njëhet nga dita që un kam përfunduar fakultetin e drejtësisë. Pra un kam eksperiencë në si jurist prej 17 vjetësh. Prej 17 vjetësh un jam jurist i këtij vendi. Ashtu siç është edhe zoti Selibashi. Dhe kjo praktik ndiqet edhe për anëtarët e gjykatës lart, edhe për anëtarët e gjykatës kushtetuese. Çfarë do bëjmë tani? Cili është argumenti? Cila është forma dhe mënyra e qasjes së kësaj majorance që të marrim tani dhe të anullojmë vendimet e premërimet e anëtarëve gjykatës lart, anëtarëve gjykatës kushtetuese, prokurorit përgjithshëm, sepse këta nuk kanë qenë jurist me lapsë të letër nga mëngjesi deri në darkë për 10 vite? Jo, sepse pikërisht kjo është mënyra se si perceptohet dhe si analizohet një ligj në lidhur me kriteret. Edhe për anëtarët e gjykatës lart, edhe për anëtarët e gjykatës kushtetuese, edhe për prokurorin e përgjithshëm, edhe për drejtuesin e ILDKP-s. Tekse për këtë pjesë zoti Selibashi. Qoftë për formën, qoftë për përmbajtjen. Vetëm një sekondë, se rëndë që ta vazhdoj. Jam plotësisht dakord me krahasimi, por krahasimi nuk qëndron që bëri zoti Alimi. Pavarësisht se mund të jesh deputet, mund të jesh drejtor, por nëse e pranojmë që nëse ti je diplomuar jurist në një kohë të caktuar X dhe gjatë kësaj periudhe kohe nuk është se ke ushtruar detyrimisht profesionin e avokatit apo ke qenë në funksionin e gjyqtarit apo të prokurorit, të themi se konsiderohet që ke këtë eksperiencën 10 vjeçare. Jam dakord me këtë arsyetim. Në fakt, në rastin e zonjës Gjuka, dhe unë e kërkoj ndjesë sepse nuk jam duke përgojuar atë personalisht dhe arsimimin e saj, ajo i ka ato vlerat që ka profesionale dhe akademike, jo për këtë zgjedhje që është bërë, nuk ja vëm në dyshim, por ajo është emëruar, do më thënë, diplomën e pare ka mësuese matematike, dhe diplomën e dytë, pasi ka marruar fakultetin e ekonomisë në Universitetin e Shkodrës, ka marruar për degën e administrim biznes dhe është tituluar drejtuese biznesi. Data e diplomimit e saj është 5/7/2003. Pra, edhe nëse e konsiderojmë, thash dhe pak më herët. Momenti kur ka përfunduar shkollën, fillimin e karrierës. Edhe nëse e konsiderojmë këtë diplomë, megjithëse diploma nuk është diplomë e përshtatshme për atë çfarë kërkon ligji, po e konsiderojmë se e ka të përshtatshme, pra e ka ekonomi. Edhe ajo nuk mjafton. Nuk mjafton sepse nuk ka 10 vjet eksperiencë. Do duhet ka përcjenim këtë moment se nuk dua të bëj riprodhimin e debatit që e keni bërë në parlament, fakt edhe të shoh çfarë ndodh për tesa. Nuk e kemi bërë kështu debatin. Nuk e keni bërë kështu, mirë do të qenë tishe qenë kështu në fakt. Po, e ka përcjenim pak se zonë Selibashi nuk janë këto teknikalitete në një kohë kur opozita, majoranca, ftesat e partnerëve, integrimi ju kërkon të bashkëveproni me njëri tjetrin, të bashkëpunoni. Nuk duket se ju keni hyrë me lapse me letër në ca teknikalitete të vogla që pasaj kanë prishur frymën e bashkëpunimit me opozitën. Është një rast që për të qenë i sinqert, pjesa atyre që nuk janë dakord me këtë vendimarrje, mund ta vlerësojmë vërtet si një lloj ajde për të futur dhe për të gjetur gjilpërën e kasht, vetëm që ne të heqim një person i cili nuk na pëlqen ne apo nuk i pëlqen kryeministrit të themi, por nuk është kështu. Flitet për një çështje në gjykimin dhe në vlerësimin ton, për një çështje thelbësore, nuk flitet për një çështje teknikaliteti. Teknikalitetet janë, ka interpretime të ndryshme, veçanërisht për sa i përket procedurës, por po flasim për thelbin. Thelbin. Kush është thelbi? Thelbi është që në atë detyrë ka qenë një person i cili meritat që ka, nuk i ka për këtë. Dekord, presidenti Nishani në një intervjist sot për Panoramën, regjia e kanë fakt mund të deklaroj dhe momentin të nxjerrë dhe në ekran, ka thënë se janë shkelur kompetencat e ti dhe sot të qoj çështjen në gjykatën kushtetuese. Keni një koment për këtë qëndrim? Përgjithsisht, kjo qeveri, nuk po flasë për majorancën në tërsi, është përpjekur të jetë institucionale në komunikimin me presidentin, por dhe në gjykimet dhe vlerësimet edhe jashtë komunikimit institucional, ndaj qëndrimeve dhe vlerësimeve të presidentit. Kështu që nuk duam të bëjmë asnjë lloj komenti në lidhje me këtë çështje. Është një çështje që presidenti e ka vlerësuar vetë dhe e çmon vetë se çfarë lloj sensibiliteti ka patur për atë si institucion. Kjo çështje nuk mundet ta paragjykojmë apo të japim gjykim apo një vlerësim. Zoti Alimi, ju çfarë do të bëni me çështjen që e keni çuar tashmë në gjykatën kushtetuese? Unë shpjegova pak më parë dhe pastaj erdhëm në të njëjtën linjë dhe me zotin Selibashi, se nuk është çështje teknike. As pak nuk është çështje teknike. Është çështje kryekëput politike. Është kryekëput politike, ju thash, sepse u nis për gjë tjetër dhe u bitis për diçka tjetër. U morën 3 muaj të gjenin gjilpërën në kasht, të gjenin
se zonja kështë shkelur ligjin dhe në basi nuk gjetën se zonja kështë shkelur ligjin, thanë, prisa e pas kemi shkelur ligjin vetë neve, se nuk e pas kemi votuar atëherë. Atëherë nuk undjen, nuk undjen as nesmen, as pas nesmen, se këtu ishin qytetarët. Mbaroj votimi, pse nuk dolën këta tonin, orë prisin, çfarë bëni, se kemi shkelur ligjin. Heshtën, heshtën që nga 2013 deri më sot. Pra është qëllimi dashakeq. Dhe qëllimi dashakeq nuk është çështja që po diskutojmë për ndonjë institucion neve të paranësishëm të këtij vendi. Është nga institucionet e rëndësishme të vendit. Pse? Se kontrollon pasuritë e zyrtarëve, kontrollon pasuritë e ministrave, kontrollon pasuritë e deputetëve. Nuk bën deju të njëjtin gjë me Ilirian Muan në KQZ? Të njëjtin gjë kur ishin në majorancë, nuk bën deju të njëjtin gjë me Ilirian Muan antarën e KQZ-s? Ndoqën teknikalitet e procedurën në mënyrë rigoroze. Ndoqën procedurën në mënyrë. Tanë se secili me syzet e vet ashtu thotë, edhe majoranca thotë ne vum ato korrektet, edhe ju thoni pak a shumë është i njëjti rast, ka një ngjashmëri. Tani po them, bëhet fjalë për një rast dhe ky është procesi ka vazhduar 4 muaj. Bëhet fjalë për një rast krejt ndryshëm, bëhet fjalë për një rast në të cilin majoranca e ardhur në pushtet shfuqizon vendimet e majorancës së kaluar për emërimin e drejtuesve në institucionet e pavarura. Çfarë kanë institucionet e pavarura? Pse janë të pavarura ato? Pse po diskutohet? Pse po pse ngrihen zërin? Pse ngrihen zërin? Sepse ato kanë mandat kufizuar. Pse kanë mandatin e kufizuar? Pikërisht kjo i bën ato të pavarura. Se në qoftë se vjen i kryeministër dhe gjën e parë që merr në shtetull një institucion i cili do ta kontrollojë atë, atëherë këtu ka rënë themeli i një republike parlamentare. Nuk kemi më një republikë parlamentare, po kemi një republikë kryeministrore. Dhe një republikë kryeministrore dhe të një kryeministri thash që për 5 muaj usoi vetëm për të ardhur në këtë pikë. Ndaj do të them, patjetër opozita e ka nisur këtë proces që në momentin e fillimit për atë shkak që e filluan këta. Këta e filluan që zonja kishte shkelur ligjin, që nuk bën komision hetimor, po bën grup kontrolli. Dhe për atë shkak ne kemi çuar në gjykatë kushtetuese. Sigurisht, tani kemi ardhur te pasoja. Pasoja është ndryshe nga ajo për sa u fillua. U fillua për tjetër gjë thash dhe u bitis për tjetër gjë. Gjithsesi, dhe për këtë pasoj, grupi parlamentar i Partisë Demokratike do bëj shtimin e objektit në gjykatën kushtetuese dhe do të jetë gjykata kushtetuese që do t'ia përgjigje. Por kjo nuk është një çështje për të cilën politika dhe opozita duhet pres që t'ia zgjidh hallet gjykata kushtetuese. Pse? Sepse është çështje e konfliktit politik. Kjo që ndodhi dhe mënyra se si ndodhi, nga e premtja në të shtunën, njoftimi për të martën, futja me urgjencë, pa mbledhje të konferencës kryetarëve, në shkelje të rësisht të rregullore së parlamentit, duke shkelur rregulloren edhe aty kur u mblodhën dhe thanë do ta futin tani në rendite, duke shkelur përsëri rregulloren se rregulloria thotë që nëse do të futet një çështje jashtë rendit të ditës, duhet futet me 83 vota, jo dhe me 79, me 84 vota. Tani po hyn teknikalitetet. I shkelën të gjitha këto, thash, dhe për të ardhur pikërisht në atë moment kur ne do ikim në protestë, do merrni vendimin për të shmangur debatin. Pra të gjitha këto kanë një kronologji politike, e cila sigurisht do opozita do marr hapat e vet politike dhe jo të konfliktit politik që do të ketë në pavarësi të majorancës. Mundet që në aspektin personal zoti Rama të jetë i kënaqur që zonja Xhuka nuk është më inspektore e përgjithshme. Kjo nuk është ky thelbi i diskutimit dhe i çështjes. Nëse ne edhe për pjesën tjetër të opinionit publik qartësojmë dhe themi që kjo zonjë nuk mund të ishte në këtë detyrë, çdo secili pasaj mund të komentojë çfarë të dojë. Dikush thotë që mua më interesonte që të ishte, dikush tjetër është i kënaqur, dikush i pakënaqur nga lëvizja, por nuk është ky thelbi se çfarë qëndrimi ka funksionar publik i lartë apo i ulët në raport me këtë zonjën në atë detyrë. Ne themi që ajo zonjë nuk duhet të ishte emëruar në atë detyrë. Dhe nëse pranojmë këtë, atëherë çdo koment tjetër pasaj është mjaft subjektiv. Mund të qëndroj për dikë dhe mund mos qëndroj për dikë. Ne themi që kjo zonjë nuk duhet të ishte në atë vend pune për shkak të mosplotësimit të kritere. Diskutimi është që i ka patur apo nuk i ka patur këto kritere, apo dhe i ka dhe apo nuk i ka këto kritere për qëndruar në këtë detyrë. Dhe rrjedhimisht do duhet kuvendi ta merrte këtë vendim apo jo. Unë po marr rastin, po abstragoj dhe për ta qartësuar më mirë argumentin. Le të pranojmë për momentin, bjem të dyja palët dakord që zonja nuk i kishte kriteret ligjore për të qenë në këtë detyrë. Të themi që qartësisht kishte mbaruar për një deg tjetër. Deg tjetër agronomia, zootehnik. Gazetari. Dhe kishte 10 vjet pune në këtë apo 15 apo 20. Ku do dalësh? Do ishte mbaruar në këtë detyrë. Të themi për një moment. E konstatoj dje
sot, apo e konstaton nesër kuvendin, kjo është një çështje tjetër. Pyetja që kam unë, nuk e kam për zotin Alimi, po pyetje për të kuptuar logjikën. Çfarë do të bënte kuvendi? Do të vazhdonte ta mbante në detyrë? Çfarë do ndodhte nëse ne do kishim emëruar një 22 vjeçar apo një 15 vjeçar që s'do kishte as kriterin e moshës për të qenë atje? Pra jemi përpara faktit në gjykimin dhe vlerësimin ton, kur vendimi i emërimit në këtë detyrë i kësaj zonje është një vendim i cili është një vendim absolutisht i pavlefshëm sepse në atë detyrë është emëruar jashtë kriterëve të përcaktuara nga ligji. Dhe janë kritere sine qua non, kushte të cilat duhet të plotësohen domosdoshmërisht, kritere të cilat duhet të plotësohen domosdoshmërisht për të qenë atë detyrë. Në rast se do të ndodhte që do të kishim një paligjshmëri, siç thot zoti Celibashi, që gjë që nuk ekziston, thashë do ta kishim ngritur një vit më përpara, nuk e ngritën, kanë heshtur deri në derisa erdhën në pushtet, heshtën. Çfarë do bëj? Absolute. Çfarë do bëj? Qose do kishte, po heshtët, se e konstatuat që atëherë thatë. Edhe nëse do të kishim heshtur, a mendon heshtët, çfarë ndodh? A mendoni se ky është argument të themi që si zgjidhet? Për një muaj, për një dy muaj, për tre muaj, për një vit, për dy vjet, nuk arritën që ose nuk u artikuluan për të kërkuar atë çfarë kanë kërkuar sot nga pikpamja juridike. A është ky argument? Kurse si nuk mund të jetë argument. Nëse ne jemi një për veprim, përpara një veprimi dhe një vendimi, absolutisht të palishëm, argumenti sepse nuk e kërkuam dje, po e kërkuam sot, thash, argumenti mund të ketë interes politik. Argumenti është dashakeqësia, shkelja e ligjit është dashakeqësia për të marrë institucionin. Dashakeqësia nuk gjykohet nga gjykata kushtetuese. Jo, pa qëllim i keq. Qëllimi i keq i ligjvënësit për shkelur procedurat. Në qoftë se ndodhin gjë të tillë, çfarë ndodh? Cili zgjidhet? Zbatohet ligji. Po u zbatua ligji, mbyllin gojën gjithë, edhe opozita mbyll gojën. Çfarë ndodh? Në rast se do të kishim një situatë të tillë, ajo që do të kishim do zbatonim ligjin, që thotë Presidenti i Republikës. Ligji nenin 14 thotë, në rast se procedohet me shkarkimin sepse ka një shkak ligjor, atëherë vendi i inspektorit përgjithshëm mbetet vakant dhe Presidenti i Republikës njoftohet Presidenti i Republikës, i cili brenda 15 ditëve i propozon kuvendin dy kandidatura. Se hape problem tjetër. Se nuk u bë kjo. Merremi dakord, merremi këtë moment vetëm. Kjo është çështje tjetër. Kjo është çështje tjetër. Kjo është çështje tjetër. Do bëjmë dakord për këtë që nëse bëjmë dakord që kur jemi para një akti të tillë absolutisht të pavlefshëm, domethënë kur kuvendi ka marrë një vendim që nuk do duhet ta merrte. Zbulon që ishte i palishëm sipas majorancës. Edhe pse ndoshta për interesa politike, një ditë më vonë, dy ditë më vonë, një vit më vonë, tre vjet më vonë, ata që kanë patur apo kanë iniciuar këtë nuk e kanë kërkuar përpara, kjo është një çështje tjetër, por në thelbin juridik ne bëjmë dakord që nëse është një vendim, nuk bëjmë dakord. Pse? Sepse një person që ka marrë një post ilirian mund të shkarkohet vetëm për veprimet kundralishme gjatë kryerjes detyrës. Nëse zonja këtu është emëruar dhe ka marrë një post një mandat nga kuvendi, ajo mund të shkarkohet vetëm nëse kryen veprimet kundralishme. Ky është parimi i sigurisë juridike. Ky është parimi në të cilin garantohen institucionet e pavarura. Pa e varur fatin se kush është kryeministri i radhës, pa e varur se kush do të jetë majoranca e radhës. Pra ky është thelbi i institucioneve të pavarura. Mora detyrën, po shkela ligjin, futni në burg, më shkarkoni. Po nuk shkela ligjin, nuk më prekni dot. Ja që ta vazhdojmë me çështën. Po shkela ligjin, nuk më prekni dot. E para dhe e dyta thash, duhet që të respektoni presidentin, kushtetutën. Ta lëm të marrë një çështje. Jo, mirë, po janë dy çështje ndryshe. Okej. Po një e gjitha. Një është e gjitha kjo. E një e nisur që nga fillimi deri në fund. Një është, nuk ka. Do më lejosh të shkoj vetëm 60 sekonda publicitet dhe rikthehemi njëherë me zotin Celibashi. Mos u largoni. Jemi rikthyer drejt për drejtë zotit Celibashi, se unë ndërpreva. Po shumë shkurt do të jem. Për një gjë jam i sigurt që ndajmë të njëjtin opinion dhe e kuptojmë njësoj, si unë, si zoti Alimi, por edhe shumë të tjerë në djenin time, që ky nuk është rasti që ka të bëjë me parimin e cënimit të sigurisë juridike. Nëse ne, për analogji, emërojmë një agronom, emërojmë gjyqtar në gjykatë, edhe ky punon një vit, dy vjet, tre vjet, katër vjet, pesë vjet, gjashtë vjet, ky nuk mund të bëhet gjyqtar, ky s'bëhet gjyqtar. Ky detyrohet tiki, ta lëra të detyrë, ta lëra të zyrë. Ky është rasti i zonjës. Nuk bëjmë dakord për këtë gjëna. Edhe për të gjithë gjyqtarët që na dëgjojnë edhe për sepse një gjyqtar shkarkohet nga detyra vetëm në e thot kushtetuta këtë gjë. Dakord. Shkarkohet nga detyra një gjyqtar kur shkel ligjin. Unë u emërova deputet. Mendoja se ndanim të njëjtin opinion, të letë alem gjykimin të tjerëve. Sigurisht që nuk ndodh një gjë e tillë. Pra ky është parimi për institucionet e pavarura. Po Ulja Karige, unë mund të shkarkosh vetëm shkela ligjin. Unisët juve për shkelur ligjin, ka shkelur ligjin zonja Xhuka, po po ka fshehur deklaratat, po po ka ndihmuar këta të PD-s, po po ka bërë. Do dalim nga kjo temë se nuk mund ta vazhdojmë gjatë. Vetëm ka një gjë, vetëm një fjalë do them për këtë. Me këto procedurat kundralishme që janë ndjekur, hap pas hapi, me shkelën e rënd kushtetutës, ky proces nuk do të rezistojë dot asnjë gjykimi
në asnjë gjykat. Nuk ka për të rezistuar dot. Ktu do jemi. Unë dua ta ndaj, domethënë mendoja se kishim njëtin gjykim dhe vlerësim, po s'ka asnjë lloj problemi se ndonjëherë dy juristë tre mendje. Por ajo çfarë un them është që nëse ju nuk keni arsimimin e dur për të qenë gjyqtar, pra ti je jurist edhe ato kriteret e tjera, po arsimimin po flasim edhe shkollën e magjistraturës, po je agronom. Punon 6 vjet për një arsye, për një rrethant, për një koincidencë të themi të caktuar. Dekord, që më duhet të përfundoj këtë pjesë. Dhe emërohesh gjyqtar, nuk bëhesh asnjëherë gjyqtar dhe ti lirohesh nga detyrë. Zoti Alimi mendon të kundërt. Jo, ka një gjë po them, vetëm ka një moment këtu në këtë element. Ka një moment them, se fola edhe për përmbajtjen. Zoja ka mbaruar fakultetin ekonomik. Kur mbaron fakultetin ekonomik, tani do të mambush mendjen mua apo qytetarëve? Jo, nuk beso se mambush njeriu që thua se shiko, ke mbaruar fakultetin ekonomik, po nuk je ekonomist. Ke qenë 10 vjet që ke mbaruar fakultetin, po nuk e ndëtur me laps në dorë se ligji mendon këtë. Pra, edhe për thelbin, edhe për përmbajtjen, edhe për formën. Pas këtë nuk e ka, se ka mbaruar diplomën në korrik. Ky proces tash. Diplomën në korrik të vitit 2003. Po ti po shkon sot. Ka kaluar 11 vjet. Po nuk e fiton këtë të drejtë, pra këtë po flasim që nuk e. Sot që sot i ke mbushur ditët ti, po jo sta quaj, po ta quaj para një viti. Jo, elëm çdo debat se nuk e sjellim dot. Duket që ndryshimi është ai, më sa duhet të jetë gjykata. Nuk është çështje teknike fare, do mund të merrem sa doni. Nuk është çështje fare teknike. Kjo është çështje pasë politike. Çështje e pasë politike, ditën që hyri kryeministri në zyrë, tha unë do marr LTKP-n. Dhe nuk është skenar vetëm shqiptar kë. Ka ndodhur edhe të tjera. Por qëllimi është të marrë institucionin që mos më kontrolloj pasurinë mua. Kaqësh, është e thjeshtë. Besa këtu do një qytetar. Jo, kam vetëm një problem kam që ju ishit 8 vjet majorancë, ja keni kontrollu pasurinë Edi Ramës. E dini ju se nuk besoj se ka pasur një. Si kemi bërë ne këtë? Zonja që ka qenë kur kemi ardhur në 2005 neve, ka qëndruar Fatmira Lasa, ka qëndruar deri në përfundim të mandatit. Nuk e kemi cënuar kur. Ka qenë kështu apo jo? Pra nuk e kemi prekur kur institucionin e deklarimit të pasurive. Pse? Sepse ka një konflikt interesi. Deputetët nuk mund të merren, as qeveria s'mund të merren me ata njerëz të cilët kontrollojnë pasuritë e tyre. Po kjo nuk ka sens, po them. Në parim jemi dakord të gjithë me këtë, nuk kemi asnjë kundërshtim. Po flasim për një çështje tjetër. Edhe me frymën me të cilën funksionon parlamenti. Si mora ti, sa vjen gjën e parë që bën kryeministri kur vjen? Një kryeministër i cili thotë që kanë 3000 euro dhe paska pallat, paska dhe vilë ndajt, dhe paska vetëm 3000 euro, paska dhe apartament 200 metra ke drejtoria e policisë, po prap paska 3000 euro, vishet me brioni, po përsëri paska 3000 euro, po ka njëri që e ha këtë gjë. Dhe tani ha aktin e parë që bën kryeministri, thotë, jo, unë thotë do ta marr me vete këtë që të mos më kontrolloj pasuritë. Pra këtu është gjithë. Pastaj teknikalitetet përsëri janë është një nga procedurat më të qesharake. Politikisht mund ta bëjmë këtë debat. Nuk besoj se patronicisht asnjë proces i gjyqësor një procedurë të tillë është. E përfundojmë këtë pjesë sepse me sa duket do të jetë vështirë t'ia ndroj mendjen edhe do të jetë debat i gjatë. Por apo përdoret ky argument nga opozita sipas yjes zotit Celibashi për të hyrë në një spirale të tensionit politik? Si argument po përdoret, por nuk e di se çfarë nuk e di më akoma se çfarë qëndrimi dhe çfarë qasje do të ketë opozita në lidhje me këtë çështje. Pak më përpara deklaroi zoti Alimi që çështjes që kanë paraqitur në gjykatën kushtetuese do t'i bashkëngjiten edhe këto argumente dhe lidhur me qëndrimin politik të opozitës nuk di çfarë të them për momentin. Të gjejmë pak çfarë ka thënë sot kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha. Shkurt kam dhënë vetëm sinkronin që besoi ishte domethënës. Me ngjarjet e fundit në kuvent, ku ligji dhe kushtetuta u ekzekutuan përsëri me urdhrin politik të Ramës dhe Metës, ne do të rishikojmë marrëdhëniet tona me kuvendin në funksion të misionit ton për mbrojtjen e ligjit, kushtetutës dhe demokracisë. Ne nuk do të pranojmë të japim legitimitet parlamentit të një shumicë që ka zgjedhur të bëhet giotina e ligjit dhe kushtetutës. Kjo të nderuar deputet, le t'ia java e intensifikimit kontakteve të gjithë secilit prej jush me zgjesit tuaj, me zgjesit tan, me qytetarët anë mban vendit për të informuar mbi rrezikun vdekjeprurës për demokracinë dhe liritë të veprimeve të fundit të shumicës Rama Meta dhe për të marrë mendimin e tyre në funksion të vendimeve tona. Marrim mendimin e tyre në funksion vendimeve zoti Alimit? Besoj se ishte qartë. Besoj se ishte qartë. Tre janë çështjet në të cilat shqetësojnë sot politikën. Për qytetarët ka shumë gjëra që shqetësojnë. I shqetësojnë që nga çmimet, i shqetësojnë që nga rritja e taksave, i shqetësojnë që po ngelen pa bukë ata që marrin ato 20 lekë në ditë ata të fugonave. I shqetësojnë gjithçka, po them. Por politikën dhe çështjen më kryesore që kanë aspiratën e gjithë shqiptarëve, që është integrimi, i shqetësojnë tre gjëra. Tre gjëra të cilat, tre kushte, të cilat ishin
që do bëheshin 5, po në fakt po kthehemi ke 3. Cilat janë? 3. E para demokracia parlamentare, që ka të bëjë me respektimin e rregullores së kuvendit, me respektimin e institucioneve të pavarura, e dyta ka të bëjë me administratën publike dhe e treta me gjyqësorin. 3 çështje janë. Ishin 3, të cilat duhet të përmirësoheshin që ne të merrim statusin dhe do të duhet të punojmë të dyja palët që të merrim statusin. E thon ndryshe, të ishim çik më mirë, të ecim në rrugën e Evropës për ta për të qenë të qartë, dhe ne po ecim në rrugë tjetër. Të treja këto i kemi varrosur që ditën që mori Rama, aktin e parë që bëri, ditën sa erdhi, shkatroi administratën, shkatroi konsensusin, bëri një akt i cili u shpall antikushtetues dhe në mënyrë të papreshendent në historinë shqiptare po dhe botërore, kryeministri po bllokon botimin në fletoren zyrtare të vendimit gjykatës kushtetuese. U mundua zvariti gjithë procesin e zbarjes vendimit, po bllokon botimin dhe hyrjen në fuqi të vendimit gjykatës kushtetuese. Pra, atë kusht që ishte e zhbëri, i vuri shkelmën në fyt dhe po vazhdon të ta fut përsëri në spirale. Kushti tjetër kishte të bënte ka të bëjë me demokracinë parlamentare dhe me demokracinë në Shqipëri. Po shkelet në mënyrë permanente ligjet dhe kushtetuta, që me shkatrimin e pronave shqiptarëve me akt individual të kryeministrit, se ligjet s'bëjnë këta, thonë, ne fabrik ligjesh nuk bëhemi, ligjet s'bëjnë, vetëm firmos akte kryeministri, që me shkatrimin e pronave dhe në mënyrë permanente pasaj me të gjitha aktet e tjera që ata kanë nxjerrë. Pra, demokracia parlamentare është në rrezik. Parlamenti po kthehet në giotin, po kthehet në giotin të institucioneve të pavarura me artifica tërësisht që mos i kthehen përsëri argumentit që nuk qëndrojnë duke i sulmuar institucionet e pavarura. Dhe me tokë fjalëshin tjetër që tha kryeministri dhe mund ta merrni në sinkron, që tha, juve tha gjyqtarët i keni emëruar juve, prokurorët i keni emëruar juve, un ka marrë 1 milion vota, ato 1 milion vota janë për të zhdukur data nga faqja e dhëut. Pra, atë gjë që e tha në 16 mars, të zhdukur nga faqja e dhëut, nuk e kemi dëgjuar, por 1 milion votat i kam 1 milion plumba për armiqt. Pra, sulmi ndaj institucioneve të pavarura. Po 1 milion, interpretim politik. Po dakord, jo nëse ju mendoni politikisht. Unë kam marrë 1 milion vota, thot, pikërisht edhe për të mund ta gjejmë konsensusin për çështje juridike sa për këto gjëra vështirë. Për të gjitha këto çështje, po them, për të gjitha këto çështje, opozita është jashtëzakonisht e shqetësuar. Kemi informuar të gjithë gjithë partnerët ndërkombëtar, kemi informuar edhe më përpara, ja kemi ngritur shqetësimin atyre edhe kur kanë ardhur këtu. I kemi thënë se po sulmohen institucionet e pavarura, kemi rënë dakord që nuk do sulmohen institucionet e pavarura, janë sulmuar dhe po shkatrohen institucionet e pavarura dhe po vin tani në giotinën e institucioneve të pavarura. Çfarë bën opozita? Opozita krahas problemeve që kanë qytetarët shqiptar, që sigurisht duhet i përfaqësoj ata. Unë si deputet duhet përfaqësoj gjithë ata qytetarët e Durrësit që kanë qind hallë të tjera, kanë hallë me legalizimin, kanë hallë me qytetarët, mos fillojnë. Kanë hallë me të gjitha. Dhe cili qytetarët e vet përfaqësojnë. Po pikërisht pra. Edhe përgjegjësitë e veta se po, sot janë pushtet nesër. Këtë po them. Pra, ne do të përfaqësojmë, ne do të përfaqësojmë gjitha problemet e tyre, gjithë hallët e tyre. Do të përfaqësojmë gjitha, po them. Por do t'i pyesim ata edhe për këto shqetësime, të cilat janë themelore për ekzistencën e një republike parlamentare. Duhet ta pranojmë që jemi në një lloj situate të komunikimit politik ndërmjet shumicës edhe opozitës, jo shumë të ngrohtë dhe gati konfliktuale në kuptimin e debatit politik. Por nuk mendoj dhe kam bindje për këtë që kjo vjen për shkak të sjelljes, veprimit apo të aktivitetit të kësaj majorance, të kësaj shumice. Patjetër që ka akte, veprime të cilat për opozitën janë të papranueshme, por nuk mendoj që janë veprime të cilat sjellin konflikt. Në fund fundit, prandaj ka pozitë dhe opozitë, secili ka gjykimet e vlerësimet e veta dhe veprimet e veta politike për çështje të caktuara. Edhe logjikisht do ishte jo logjike nëse themi dhe pranojmë që kjo shumicë në ditët e para të qeverisës së saj kërkon të ketë konflikt politik. Ne nuk jemi në fund të mandatit kur gjykuar nga rezultati jo i mirë i qeverisës, do të kishim interes që të kishim më shumë debat politik, më shumë luftë politike, se sa një debat për argumente dhe për çështje. Kjo shumicë, kjo qeveri është vetëm 6 muaj, më pak se 6 muaj në zyra, dhe nuk ka asnjë arsye që të shfokusohet nga fokusi i saj. Nuk kishte asnjë arsye që ta agravonte, ta përkeqësonte kaq shumë situatën me opozitën, ëh? Po
Po pra këtë duke thënë që nuk ka asnjë arsye, nuk kemi duke bërë. Po që keni bërë ndërkohë, ka ndodhur. Po jo, ne kemi ne është gjykimi dhe vlerësimi i opozitës në atë mënyrë në lidhje me atë çfarë është duke bërë qeveria. Çfarë do të bëjë opozita kur ti ke konsensus? Pikërisht këtë, pikërisht këtë do të bëjë opozita. Nëse ti pikërisht bën revolt dhe ison e pavarur, çfarë do bëjë? Normal çfarë do bëjë opozita? Provokimi opozitës dhe konflikt politik i hapur. Nëse kjo opozitë edhe pa diskutim nuk mund t'ia lejoj vetes jo në këtë rrethan por në çdo lloj rrethane që të bëjmë gjykatësi dhe vlerësuesi i qëndrimeve dhe i veprimit politik të opozitës. Por gjithsesi mendoj dhe kam bindjen edhe në emër të shumicës qeverisë që mënyra se si opozita po i adreson këtë çështje mu më duket gati in extremis. Duke marrë në konsiderat edhe faktin po e marrim të mirë qenë që kjo shumicë qeverisë prishi një konsensus politik të për një çështje të caktuar të shkuar. Vërtet ne kemi ndërmarr një nismë dhe morëm një nismë juridike si qeveri, por nuk ishte qëllimi që ne të hynim në konflikt me opozitën. Ne gjykuam dhe vlerësuam që ishin të gjitha kushtet ligjore për të ndërmarr atë nismë. E kam fjalën për aktin normativ për të shtyrë efektet e kryesë fuqit ligjit. Të ligjit për nënfusin civil. Opozita mendon që ky ka qenë një mekanizëm që ne të bënim një fshesë në administratën publike. Ne themi që nuk ka qenë kjo. Kanë qenë arsyet juridike etj. Këto. Sepse edhe faktet kanë treguar në ligjore, kemi edhe faktet, argumentet tuaja. Edhe faktet kanë treguar që vërtet nuk ka ndodhur në gjë. Kam një deklaratë sot me zotin Harito dhe doja të zonjës Harito dhe doja fak komentin e zotit Halimi. Ajo ka deklaruar sot në një intervistë për tema se janë shkarkuar nga administranta vetëm 260 persona, nga të cilët 62 kanë paraqitur dorëheqje për arsye personale. Ndërkohë që ju keni folur për mira si opozitë. Tani kam përshtypjen se dhe shifrat nuk raakordojnë. Sigurisht qëllimi, e thash përpara, qëllimi tregon vullnetin dhe bashkëpunimin politik në një parlament. Dhe kur qëllimi është i keq, nuk ka si të jetë edhe reagimi i mirë. Kur qëllimi është i keq, sigurisht e fut në konflikt politik të hapur marrëdhënien ndërmjet majorancës dhe opozitës. Në qoftë se qëllimi do ishte i mirë dhe palët do uleshin për ta gjetur konsensusin për të bërë një ligj, siç u ulën në 30 maj, sigurisht që atëherë nuk do kishte shkak për një konflikt politik. Po kur bëhet natën pa praninë e opozitës me akt i cili doli që është antikushtetues, me qëllimin jo për të larguar sa është qesharake ajo që thot zonja Arito, po për të larguar jo më pak se 2000 dhe këtia ja garantoj që kanë denoncuar në Partinë Demokratike, dhe po ju them, vetëm dje ja larguar 120 doganierë në Korç, vetëm javën e kaluar, po ju them, ja larguar 20 infermiera. Po si mora mund të largohen 20 infermiera? Ato jetojnë për çfarë jetojnë? Ato infermieret që thoshte kryeministri, e bani mund ku largohen se bani mund se e bani mund se çfarë thoshte kryeministri në fushat për infermierët? Se nuk do të bëjnë bashkë, të lutem. Ato, pra. Këto, kjo është pra qëllimi për cilën u ka vetëm një kërkesë të kronometronit kohë. Po, kjo është vërtet zoti Alini sot. Po tani më do të fjalën. Am pyetët. Jo, po, fili pak më gjatë. Më lini mua ta moderoj debatin se nuk do të largoheni pa kënaqur dhe pra, u bë janë me mira dhe me mira që po shkarkohen për ditë. Kjo është arsyeja e vetme në cilën natën u anullua konsensusi. Kjo është arsyeja e vetme pse kur doli vendimi i gjykatës kushtetuese dhe sot e kësaj dite nuk botohen fetore rezultate dhe nuk hyn në fuqi. Arsyeja vetme, spastrimin administrat që po ndodh çdo ditë, po heqin pastruset, po heqin nënpunësit më të ulët, për drejtorët këngë vjetër për veshët tan. Kjo largimi i sanitarëve nga puna ka ndodhur këngë vjetër. Po pikë tash, nga që ka qenë këngë vjetër dhe këta të Bashkimit Evropian duhet na po na bëjnë këngë të re. Së bashku së bashku ulëm dhe orkestruam këtë këngën e re, dhe atë simfoninë e re, se ishte këngë vjetër kjo. Dakord me ty jam edhe unë, që ishte këngë vjetër. Dhe ulëm bashkë neve dhe ndëjtëm 2 vjet për të bërë atë simfoninë që nuk ishte më këngë vjetër, po ishte këngë re. Atë simfoninë e ulëm bashkë. Jo, than, e duam solo. Dhe mori kryeministri Çiftelin dhe Ira fyllin fal se vetëm ta vëmë zotin Celibashit ta këndoj. Pra, nga simfoni u kthyen për sfidat e kuish. Zotin Celibashit për këto. Për largimet nga puna po, ligjin. Është një diskutim që jam i sigurt edhe për disa vite edhe për disa kohë në Shqipëri nuk do mbaroj asnjëherë. Për këtë kam bindjen time personale dhe sa do ne të themi që largimet kanë qenë në numër të vogël, të justifikuara, etj. Pala tjetër opozita do thoshte të kundërtën
është një gjë që ndoshta vetëm në Britaninë e Madhe pozita dhe opozita mund të gjejnë, domethënë, vlerësim të përbashkët për çështje të tilla, por në Shqipëri është shoftë vështirë edhe për shumë vite të tjera. Megjithatë është fakt. Është fakt i pamohshëm dhe ky është lehtësisht i verifikuar që nën punës civil të larguar nga administrata publike nuk janë më shumë se 260. Shifra që ka deklaruar zonja Harina. Publik, edhe çfarë? Nën punës civil të larguar nga administrata publike. Në çoftë ligjit janë të llogaritur. Në çoftë kryeministri janë listat, ne mund të vëmë dispozicion kushtetues. Sa vet do ta kishin? Sa vet do ta kishin stasën po civil? Sa do jesh numri? Sipas vendimit gjykatës kushtetuese, sa vete ka numrin? Pra llogarit sa njerëz keni lënë pa nuk keni hedhur rrugë. Më thuaj këtë. Të lutem, kjo nuk ndryshon asgjë sepse po ndryshon shumë. Nuk ndryshon asgjë sepse sigurisht. Sa njerëz keni lënë pa zoti Alimi? Sigurisht sa thotë zoti Alimi. Keni lënë pa rrugë. Kjo nuk mund të ndodhe. Unë nuk besoj që edhe Partia Demokratike kur i ka larguar ata nga puna ka menduar që ti lëra ata pa bukë. Kështu që ta heqim këtë argument sepse është një argument që është zhvendosur militantët. Sa është numri këtyre njerëzve? Dhe pikërisht për këtë arsye bëhet. Pra si arsye tjetër? Ja, ta përfundoj Zili Bashi se ndërprer. Nuk është ky argumenti që ne duam të heqim që ti lëm pa bukën e gojës. Po jo, por por Ilirian çfarë do bësh? Çfarë do bën ata? Fakti është ky që nën punës civil të larguar nga administrata publike janë vetëm 260. Nëse dikush tjetër për shkak të ligjit dhe vendimit të gjykatës kushtetuese e ka adresuar këtë çështje paraprakisht në gjykatë, nuk besoj se do t'i humbasin në një drejt në lidhje me këtë çështje. Tashmë gjykata kushtetuese e ka zgjidhur këtë çështje. Vendimi i gjykatës kushtetuese do të publikohet dhe unë sot jam interesuar në lidhje me këtë çështje. Është brenda afatit të publikimit, si askush nuk është duke nuk e mbani brenda. Absolut, nuk ka askush interes nga që. Është brenda, fal, si është brenda? Është në vlerësimin që i kemi bërë, ne është brenda afatit, mbaron nesër pas nesër, nuk e di. Si është brenda kë? Po, ku ka ndodhur ndonjë rast more? Ku ndodh ndonjë? Është brenda afatit të publikimit. Ku ndodh ndonjë vend në zotë Alimi? Ka përfunduar kohë, ka përfunduar kohë. Në Republikën e Lutem, jo zotë Alimi, të lutem, më lehtë ta moderoj me konsensusin e këtij vendimi, në lidhje me konsensusin për ligjin. Ne pikërisht në respekt të konsensusit politik në lidhje me ligjin për nënpunësin civil, edhe pse kishin parashikuar mjaft amendamente për këtë ligj, në momentin e parë kërkojnë vetëm shtyrjen e efekteve të tij dhe amendamentet e reja kemi lënë për t'i diskutuar bashkërisht me opozitën. I kemi paraqitur në kuvend. Okay. Dhe do të jem pjesë e diskutimit dhe besoj që do ta gjejmë konsensusin. Te intend do jeni në parlament zot Elimi? Kjo do të jetë një çështje që do të shihet në ditën e vijim, por thash ne jemi do jemi në parlament se do mbrojmë interesat e shumë qytetarëve, të cilat nuk lidhen vetëm me çështjen e kushtetueshmërisë, por lidhen me çështjet ekonomike dhe rënimin e jetës tyre që pëndodh çdo ditë. Kjo është çështje, po them, thelbësore që ne do mbrojmë interesat e qytetarëve shqiptarë. Cili bashi prisni që ta qetësoni situatën me opozitën apo do të përshkallëzohet? Po për sa i takon kësaj majorance, edhe pse dikush mund të thotë që këto janë thjesht deklarime politike, do t'i bëjmë të gjitha ato demarshet tona për të patur një klim, dhe ekziston mundësia për të patur një klim të ndryshme të komunikimit, pse edhe të bashkëpunimit opozit. Ju falenderoj që ishit sonte në Tonight. Zoti Alimi, zoti Filibashi, jeni dashur në natën vonë, menjëherë pas pak do të jetë transmetim çka ka sonte. Mirëmbrëma Ilvan, ne sot do të flasim për politikë, do të flasim për protesta, po jo për realitetin shqiptar. Do të shkojmë në Ukrainë, do të flasim për Janukovic, për Timoshenko, do të flasim për protestën natyrshme, për presidentin e përkohshëm, për zgjedhjet që do të zhvillohen në 25 maj, për Rusinë e për Europën, për dy gjysmat nga anon Ukraina. Sigurisht do ta kemi më të thjeshtë debatin se sa në studion e Tonight, sepse do ta diskutojmë me analistët shqiptarë dhe jo ukrainas. Faleminderit Jonida, të thjeshtë patëm dhe këtu në Tonight. Nuk ankohem. Në faktun unë jo, nuk e di dy të ftuarit e mi. Të thjeshtë patëm, të qetë, madje shumë të qetë se në parlament, mirë është mësojmë nga këto studio të qeta ku ka më shumë argumenta se sa gjak ndjesisë se si ja kemi parë ndonjëherë hajrin këto vite. Ndërkohë që kam dhe editorialin për transmetuar te Enkel Demit, i cili kishte dhënë një pikpamje të tij për sa i takon mënyrës se si po sillet majoranca me institucionet e pavarura. Bashkëpërfundojmë këtu. Zvetnimi i pushtetit në Shqipëri ka shenjë të parë arrogancë. Shumica e sotme nuk përmban dot veten pas një fitoreje që numrat i japin mundësinë të bëjë çfarë të dojë. Një majt që ka ardhur në krye të punëve vetëm prej pak muajsh ka një nxitim të pafre për të vendosur pikat mbi. Historia e Zana Gjukës nisi me stilin e komisioneve punëtore dhe përfundoi me një shkarkim spektakolar. Sot